I say to you the people of Lebanon. Onjum se ju populli të Libanit, një vendin tuaj nga Hezbollahu në mënyrë që kjo luftë të përfundojë. Ishte ky mesazh që kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu i dërgoi popullit të Libanit, kundër të tjerëve nënvizonte në se populli libanez duhet të shmang shkatrimin dhe vuajtjet që poshojmë në Gaza. Apeli i Benjamin Netanyahu erdhi pasi Izraelis zgjeroi pushtimin e tij kundër Hezbollahut, duke dërguar mira trupa të tjera në një zonë të terren në Libanin jug perëndimor. Netanyahu bëri të ditur se forcat izraelite kishin vrarë edhe Hashem Safjedine, i cili konsiderohej si pasardhës si Hasan Nasrallah për të drejtuar Hezbollahun. Hezbollah is many, many Sot Hezbollah u është më i dobët se çka qenë për shumë vite. Tani ju populli libanez jeni në një udhë kryq të rëndësishëm është zgjedhja juaj. Nëse nuk e bëni Hezbollahu do të vazhdojë të përpiqet të luftojë Izraelin nga zonat me popullësit të dendur në kurizin duaj. Ministria Libanese e Shnetsis tha se 36 persona u vran dhe 150 u plagose në sulmet Izraelite gjatë 24 orve të fundit. Ndërko e Zbolau lëshoj breshëri raketa shdrejt portit Izraelit Taifas për të tretën ditë radhazi, duke plagosur 12 persona. Sulmet aerore Izraelite vazhdoan gjatë natës në Berut, me gjithë banorët thanë se banorë tansë, dukeshin më pak i dënsive se netët e më pashme. 1.2 milion njërës janë zhvendosu në Liban, që kur Izraeli shtoj sulmet aerore muajin e kaluar me rëth 1.400 të brarë.